E për njeriu që udhëheqi grupin terrorist në banjës Milan Radojçiç, ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu ka thënë se janë në pritje të vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë për të kërkuar zyrtarisht flet arrest ndërkombëtar ndaj tij. Por sa të merret një vendim i tillë, ajo ka thënë se ministria që ajo drejton do të veprojë pa vonesa. Haxhiu ka thënë se Kosova është e vendosur ta kërkojë nga Serbia dorëzimin e Radojçiçit, megjithse ka potencuar se një gjë e tillë është mjaft sfiduese, pasi sipas saj vetë Serbia e ka dirigjuar sulmin terrorist. Ajo ka kërkuar ndihmën e partnerëve ndërkombëtar për të hetuar bazat ushtarake serbe ku janë trajnuar sulmuesit.